Mix and Shake on Air. Jemi kthyer në studio dhe do të kalojmë në personazhin e parë në këtë mbrëmje. Do të lidhemi me një kolege, në fakt ne tham pak më herët që patjetër I falenderojmë dhe respektojmë punën që kolegët tanë, gazetarët e terrenit kanë bërë një punë të shkëlqyer në këto ditë, por duhem falendëruar edhe ata që nga studio vazhdojnë të kenë një transmetim live për të sjellë informacionin tek publiku. Sot do të kemi Katerinën, një moderatore dhe gazetare shumë e dashur për publikun që e ndjek patjetër. E përshëndesim. Përshëndetje e dashur. Ju përshëndes, goca, faleminderit. Mirë se vjen në Mix and Shake. Kënaqësi shumë e madhe për mua atje me ju. Edhe bashkohem në fakt me përshëndetjen që Alma bëri, realisht gazetarët, sidomos ata të terrenit, po bëjnë një punë shumë të mirë dhe të vështirë në këtë periudhën e izolimit, njëherë ka qenë sfiduese për të gjithë. E vërtet, Kati unë në fakt Kati të thrasin të gjithë miqtet më të mirë, apo jo? Kati, po, e vërtet. Mirë, unë do doja që të pyesja se si kanë qenë këto ditë për ty, sepse ne të kemi parë me një fillim të ri, patjetër, që le të themi që edhe ky fillim I ri është sfidues, por përpara kësaj jam e sigurt që ke kaluar edhe ti në shtëpi kohë me familjen tënde. Po, periudhën e karantinës, 1 muaj e gjysmë kam qenë e mbyllur në shtëpi, flas as shkallën nuk e kam parë. Aq që jemi izoluar, as për pazar, as gjë, për 1 muaj e gjysmë bashkë me djalin e kemi qëndruar të mbyllur. Më pas erdhi puna që me shaka bashkëshorti im më thot, mund t'jesh nga të rrallët njerëz që në kohë pandemie ka filluar një punë të re. Se përgjithsisht për fat keq shumë njerëz e humbën punën. Por ishte mrekulli për mendimin tim që të nisja së pari një program që unë e pëlqej shumë, program mëngjesi. Megjithatë karantina kaloi mirë, sepse kisha shoqëri shumë të mirë, që është ajo e djalit tim, po edhe bashkëshorti që pjesën më të madhe të ditës e kishim në shtëpi. Katerina, ke mundur të përshtatesh ndopak me rregullat, duke qenë se edhe puna është e re dhe le të themi që vjen një shqetësim nga dy anës se si do dalë emisioni dhe njëkohësisht duhet përshtatesh dhe me situatën që është momentalisht. Ja, me vete tërkohën rritja me mua. E kemi këtu sepse është një rregull që duhet ta zbatojmë patjetër, është për kujdesin tonë në rast parë, nuk është vetëm për njëri tjetrin. Po duke marrë parasysh që puna, profesioni ynë nuk është se mund të zëvendësohet shumë thjesht dhe ne jemi për ditë live për shembull në ambientet e punës, duhet I kemi masat me patjetër t'i marrim dhe të mbrohemi se nuk zgjidhen gjërat me një herë më pas, do krijonte kolaps total. Po përshëndeti në rast të parë për veten tonë është shumë e rëndësishme të mendojmë këtë, edhe vetëm nga kjo e kemi kufizuar shumë veten tonë, jetën tonë në këtë periudhë. Mua më vjen pak keq, po e shfrytëzoj si moment për të thënë diçka personale të tipit mendimin tim personal, që shumë personazhe të njohur, unë nuk e konsideroj veten as pak të njohur, po ata që janë vërtet të njohur, nuk kanë shërbyer shumë mirë gjatë kësaj kohe me influencën që ata kanë. Minimalisht ta kursejnë publikimin e gjërave që bëjnë, që është thyerja e rregullave. Po ato daljet në plazh. Për ato daljet në plazh. Nuk është për mua nuk është korrekte, sepse jemi mira njerëz që kemi izoluar jo vetëm veten, po fëmijët, prindrit tan. Nuk I kemi takuar prindrit tan për 2 muaj të tërë. Domethënë ka gjë më të tmerrshme, mund ta them kështu. Është një sakrificë vërtet e jashtëzakonshme që nuk e bën vetëm për vete, e bën për të gjithë. Dhe del dikush që tregon që unë po dal tani dhe po bëj xhiro në plazh për shefin tim dhe sa mirë që nuk jeni ju të tjerët se është bosh. Nuk është normale kjo situatë. E vërtet Katerina. Mirë, përpos një sfide të madhe që të qëndrosh në shtëpi këtë ditë, të humbasësh punën, ka patur në fakt popullsia shqiptare dhe jo vetëm është përballur me vështirësitë të cilat nuk I kishte njohur më herët. Por unë do thoya që një
një vështirësi shumë e madhe për ty duhet të ketë qenë edhe live-i, të bësh një format live, ndërkohë që ka orare të cilat mezi ndiqen, gjithashtu kemi edhe një transport të kufizuar pavarësisht se televizionet kanë patur transportin e tyre. Dhe realisht të bësh një emision live në kohën ku Tirana është bosh, rrugët janë bosh, duhet të jetë patjetër një sfidë profesionale, do thoya unë, për të arritur orarin më shumë se sa për të bërë punën siç duhet dhe për të ndjekur rregullat apo etikën. E vërtet, por në fakt ndikon pak edhe gjendja psikologjike, sepse ndryshon që ti je live dhe ti je gjatë gjithë kohës në kontakt me personat që po të shohin. Patjetër. Dhe le të themi që në një farë mënyrë të arrish të bësh një format live në kohën ku transporti nuk është më i njëjti, në një farë mënyrë nuk kemi më transport publik dhe mbi të gjitha lëvizja është e kufizuar me orare, unë jam e sigurt që për Katin kjo ka qenë një periudhë sfiduese. Ka qenë në fakt sepse fillimisht një herë para një muaji kur unë kam ardhur këtu, nuk ka qenë kaq lirshëm sa është këtë ditë. Dhe ishte frikë të dilje edhe në lagje, sepse duhet kishe marrë lejen, duhet mos takoje njerëzit, sepse numri i të infektuarve po rrite, ishte në pikun e saj. Megjithatë, e kaluam me sukses, për aq kohë sa jemi mirë me shëndet. Dhe ne e kemi parë rezultatin që ka qenë shumë i mirë dhe ti deri më tani nuk e humbur në një ditë për të arritur në orarin e duhur. Mirë, por Kati nuk është vetëm moderatore, është edhe ideatore e faqes dhe website-it Balonat, apo jo? Një faqe për fëmijë dhe për prindrit e tyre me këshilla, me lajme, me sugjerime. A ka qenë e vështirë që të kesh patur mundësi ndoshta për të bërë projekte të reja, për të postuar më tepër në faqe, për të qenë në kontakt me prindrit dhe fëmijët gjatë kësaj periudhe? Mund të them që pandemia më ka ndikuar tmerrsisht keq në këtë aspekt. Më ka shkatruar çdo lloj plani të mundshëm që unë kisha. Unë kisha planifikuar një koncert për datën 1 qershor, kisha planifikuar për datë 7 qershor një aktivitet në natyrë, që janë dy gjërat që më vjen jashtëzakonisht keq që nuk u realizuan. Dhe gjithashtu isha duke punuar për një program në YouTube që quhej për familjen. Unë po mundohem tani që ta rikthej, sepse gjërat janë qetësuar, nuk dua kurrësi që të heq dorë prej asaj gjëje, por mbeta shumë mbrapa për shkak të virusit. Nuk mund të takoja njerëzit, nuk mund të bëja intervistat, rrjedhimisht ajo mbeti pezull. Kjo pandemia na stopoi çdo gjë të mundshme. Sa i përket pastaj mbajtjes së faqes në Instagram, jam munduar të isha aktive me postime të ndryshme. Prap gjërat gjithmonë rrotulloheshin edhe nga bota rreth koronavirusit. Sado që mundohesha unë nga ana ime ta shmangja si temë, sepse nuk doja që në periudhën që ne ishim të mbyllur, të izoluar pikërisht për shkak të këtij virusi, të mos e rikujtoja. Balonat faktën me këtë filozofi e kam ngritur që të jetë një gjë shumë e bukur që kur prindrit e lexojnë bashkë me fëmijën ato informacionet, të shohin kuriozitet, të mësojnë një gjë të re, ndoshta edhe të qeshin. Jo të kujtojmë gjëra që na trishtojnë më shumë, siç ishte fillimi i kësaj pandemisë që ishte shumë e vështirë për të gjithë. Kati, duke qenë se patjetër që Ditari i Balonave është një nga projektet e tua më të rëndësishme, me cilin ne jemi njohur fillimisht nga ti e më pas nga intervistat, po unë dua të pyes, duke qenë se është dhe intervista e parë që ne kemi me Katin, edhe për projektin e mëparshëm televiziv. Të kemi parë duke folur për yjet e showbizit, sidomos yjet e showbizit turk, duke folur për rubrikat roz, të mungon ajo periudha kur le të themi i sillje një informacion ndryshe publikut? Unë jam me teorinë që gjërat kanë ciklin e vet, edhe ajo emocioni që kishte ai si program, mendoj se e përthitha, e mora, e jetova dhe aq ishte, nuk mund të shkonte më shumë se aq. Jam kënaqur, e kam shijuar shumë. Ishte një program që e pëlqenin sepse telenovelat janë të preferuara nga një pjesë e mirë e njerëzve. Edhe serialet turke me ato yjet e vet u shndruan dhe janë akoma ende personazhe shumë të dashur për të gjithë, përderisa me ata kalojmë kohën. Dhe përcjellja e informacioneve mbi jetën e tyre private, pra ajo çka ne nuk e shohim nga ekrani, ishte gjithmonë shumë një kurreshtje e ndezur gjithmonë për teleshikuesit. Edhe ishte goxha mirë, edhe për mua mësova diçka të re, një gjë që nuk e dija. Mësova si të lexoj turqisht. Okej. Nuk është se e kuptoja se çfarë lexoja, ama dija se si lexoje çdo shkronjë. Okej. Mirë, vjen edhe kjo.
Ka qenë një eksperiencë shumë e bukur, po që përfundoi me dëshirën time aty ku mendova se nuk më jepte më emocionin që unë kërkoj nga puna. Mirë, Kati pak më herët më the që le të themi që personazhet publik nuk kanë dhënë një shembull shumë të mirë. Kemi patur shumë personazhe të ekranit të cilët kanë ndarë në një farë mënyre materiale apo content, po e them në thonjza, që nuk qëndronte për krah çka po ndodhte në shoqërinë shqiptare, që gjithë po qëndronin në shtëpi të vetë izoluar në një farë mënyre duke privuar veten nga shumë dalje. Por dua të pyes, a beson në miqësitë e ekranit me personazhe të ndryshëm, sepse ne të dyja besojmë. Po, ne besojmë. Kjo është e vërtet. Jo të gjithë kanë këto, le të themi, këtë ndarje në mendime. Në një farë mënyre kemi dhe ato miqësitë reale të cilat vazhdojnë të jenë edhe sot e kësaj dite. Unë mendoj se varet nga rrethanat se si lindin këto shoqëri. Në rast se rrethana në cilën ti lind nuk ka asnjë lloj konkurrence në mes, që mund të mos lind pastaj zilia. Mund të jenë shoqëri të pastra. Unë kam miq të cilët janë të njëjtit profesion me mua, që as unë as ata nuk e kemi të gjërat e vogla, zilit e vogla. Jo, është një shoqëri e bukur e pastër, ndoshta nuk është e ngushtë, nuk kam shoqëri të ngushtë me njerëz të medias. Nuk është se mund të krijosh shumë miqësira, me thënë të drejtën. Unë do të them varet se si të vjen situata dhe ata mund të jenë me numër, mund të numërohen me gishta. Edhe që mund të krijosh. Edhe një pyetje të fundit dhe nuk të ngacmoj më. A kemi shembuj të mirë në media personazhe publik që ti mendon se përmes mediumeve që ata kanë janë duke dhënë mesazhin e duhur? Po, nuk mendoj se nuk mund të vijen të gjithë njerëzit në një thes. Një pjesë mund të kenë vepruar gabim, besoj edhe kur i përmendim ne dim të gjithë se kush janë ata personazh që e shkelën fakt këtë periudhë, megjithatë se cili bën zgjedhjen e vet, ata kanë dashur ashtu, nuk është se dua shumë që t'i gjykoj. Por ka personazhe, mendoj unë, që i vlen që ti ndjekësh me atë që ata përcjellin. Nëse ti ke një të përbashkët me ta, patjetër që mund t'i ndjekësh. Ata kthehen në personazhe shumë të dashur për ty, kështu që e vërtet. Po ti do emra me sa po kuptoj unë. Po në fakt këtë po prisja, po thash nuk po të ngacmoj më se nuk është as kohë e duhur. Më mirë të kemi në studio një ditë që ti flasim nga afër këto gjëra. Mirë. Patjetër, me shumë kënaqësi. Unë më përgatit më përpara që ta mendoj se me këto gjëra duhet jesh gati. Të tregosh shumë inteligjente, po. Se bëhet si ajo pyetja e mëparshme që mund të krijosh armiqësi, jo miqësi. Jo se unë jam natyrë që e vras dhe shumë mendjen, të jem e sinqert. Po më mirë është të bëj llogari, sepse gabimi më i madh në jetë, një gjë që ma ka mësuar mami dhe ma thot vazhdimisht, është që unë jam shumë e sinqert edhe tregoj çdo gjë çka kam. Kështu që mos më lër. Okej, kuptoj. Nuk po e vazhdojmë më të pyetje. Mirë, them tani ta mbyllim atë pyetjen tonë ritual, pyetjen tonë klasike. Kati ne do të marrim një këshill nga ana jote si moderatore, duke qenë se publiku do dëgjon edhe pak më shumë, për gjithë personat që po qëndrojnë brenda në shtëpi këto ditët e fundit të karantinës dhe mezi po presin që të dalin dhe të rikthehen jetës së mëparshme. Unë them që ta shijojnë sa më shumë. Ja, për shembull rasti im që më desh të filloja punë, krijova shkëputjen e asaj marrëdhënies shumë të ngushtë që kisha me familjen time në këtë periudhë. Sepse ne dashje pa dashje harrojmë të qëndrojmë me njëri tjetrin, jo se nuk duam. Po vrulli i ditës na merr edhe kalojmë më pak kohë me prindrit, më pak kohë me familjen tonë. Edhe ta shfrytëzojmë sa më shumë se do filloj prapë vrulli nga fillimi dhe do harrohemi sërish. Mirë, faleminderit shumë Kati për gjithë intervistën dhe kohën tënde. Jam e sigurt që ne do të shihemi edhe herë të tjera për të diskutuar këto që i lam pa diskutuar, ç'është e vërteta. Dhe mbi të gjitha urojmë të kesh shëndet edhe një sezon të mbar. Shumë faleminderit, jeni shumë të mira. Ju përshëndes të gjithë teleshikuesit tuaj edhe ju uroj më të mirat. Faleminderit shumë.
Mirë miq, ishim me Katin, Katerinën, e cila është një nga moderatorët më të dashura për publikun që ndjek formatet e mëngjesit dhe mbi të gjitha formatet që janë për të gjithë familjen. Le të themi që për gazetarët, moderatorët, kjo periudhë ka qenë sfiduese dhe në një farë mënyrë unë do thosha që ka qenë dhe një test shumë i mirë për të parë, le të themi, se si është të punosh në ditë jo normale dhe mbi të gjitha një situatë pa njohur për të gjithë ne. Mirë, ne do të kalojmë tani në hapësirën muzikore të radhës dhe kthehemi vetëm pas pak.